Syria u bë sot shteti i fundit që njeh pavarësinë dhe integritetin territorial të Kosovës si Republikë, një vendim i njoftuar nga presidentja Vjosa Osmani. Ajo u shfaq krah presidentit sirian Ahmed al-Shara dhe princit të kurorës së Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, për të cilin shprehu mirënjohje si ndërmjetësues i kësaj arritjeje. Megjithatë, reagimet e para nga Serbia, ashtu siç pritej, nuk kanë qenë pozitive, me mediat në Beograd që e kanë cilësuar aktin diplomatik si skandal. "Skandal, Siria njeh Kosovën", është titulli i medias serbe B92, ndërsa ende nuk ka një reagim nga Beogradi zyrtar, i cili ka ruajtur marrëdhënie pozitive me Sirinë gjatë regjimit të ish-presidentit të rrëzuar Bashar al-Assad. Pas njohjes nga Siria, reagoi edhe kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, i cili u shpreh se nga sot mes dy vendeve ka hapësirë për bashkëpunim dhe ndërtim të marrëdhënieve bilaterale. Siria është vendi i tretë që ka njohur pavarësinë e Kosovës në vitin 2025, pas Kenias dhe Sudanit. Mirë mbrëma të gjithëve nga Riadi, nga Arabia Saudite. Siç e dini, sot sollëm lajmin e mirë për Kosovën, që Siria e ka njohur Republikën tonë. Është një lajm i jashtëzakonshëm sepse bën bashkë dy shtete në krijimin e marrëdhënieve diplomatike dhe marrëdhënieve ndërshtetërore, dy shtete që kanë vuajtur shumë nga luftra të tmerrshme, dy shtete që kanë humbur shumë, dy shtete që kanë sakrifikuar shumë. Dhe në qoftë se është një popull që vërtet e ka njohur sakrificën e popullit të Sirisë për liri, është pikërisht populli i Kosovës. E kemi parë se sa shumë kanë vuajtur të gjithë, përfshi fëmijët më të pafajshmit, sepse edhe Kosova ka pasur përjetime të ngjashme me shumë humbje gjatë luftës. Prandaj, sot ky akt i vendosjes së marrëdhënieve diplomatike dhe ky akt i njohjes ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Sirisë është më shumë se sa njohje e sovranitetit shtetëror, është edhe njohje e sakrificës së gjatë të popujve tanë për liri dhe njëkohësisht është një shprehje e përkushtimit tonë të fortë që të punojmë bashkë me Sirinë, që të hapim kapituj të ri të bashkëpunimit dhe po ashtu që edhe ne ta mbështesim popullin e Sirisë në procesin e rindërtimit të shtetit të tyre. Meqenëse Kosova ka shumë përvojë përgjatë më shumë se dy dekadash në ndërtimin e institucioneve shtetërore, në ndërtimin e demokracisë dhe natyrisht kemi shumë çka për të ndarë me popujt që kanë të kaluar të ngjashme dhe dëshirojnë që të zhvillohen, të prosperojnë dhe të ofrojnë të drejta të barabarta për të gjithë qytetarët e saj. Do të ketë natyrisht edhe shumë lajme të tjera të mira në muajt që vijnë. Ne do të punojmë pa ndalë në mënyrë që Kosova të forcohet në arenën ndërkombëtare, që ta ketë vendin që e meriton në mesin e kombeve të lira. Edhe njohja nga Siria nuk ka ardhur brenda natës. Ne kemi pasur takimin e parë me presidentin e Sirisë në muajin prill dhe që nga atëherë ekipet tona janë në kontakt për të përgatitur ecjen përpara të dy shteteve tona dhe sot ky akt i njohjes së ndërsjellë u realizua me ndërmjetësimin dhe me mbështetjen dhe leadershipin e princit të kurorës dhe kryeministrit të Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, i cili është një përkrahës i jashtëzakonshëm i Republikës sonë. Siç e dini, Arabia Saudite ka qëndruar me Kosovën përgjatë dekadave, është një shtet që gjithmonë na ka ndihmuar dhe dua edhe një herë t'i falenderoj nga zemra për mbështetjen që e treguan përgjatë këtij samiti që rezultoi edhe me njohjen nga Siria dhe për mbështetjen e vazhdueshme që e japin në çdo sektor. Pjesëmarrja jonë në këtë summit ka qenë e rëndësishme përtej vizit takimeve bilaterale në këtë vizitë, përfshi takimin me princin e kurorës së Arabisë Saudite, pastaj me president të shteteve të ndryshme, kishim mundësinë edhe të flasim në panelin e liderëve, të takojmë udhëheqësit e agjencive kryesore për investime publike dhe kemi diskutuar për mundësi të shumta të cilat do t'i hapen Republikës sonë në bashkëpunim me Arabinë Saudite. Siç e përmenda, bashkëpunimi me aleatët tanë gjithmonë sjell rezultate të mira. Prandaj do të ketë edhe shumë lajme të mira në të ardhmen dhe ne do të punojmë pa ndalë në mënyrë që Republika jonë çdo ditë të forcohet dhe në mënyrë që qytetarët tanë çdo ditë të kenë mundësi më të mëdha që të realizojnë ëndrrat e tyre dhe të fuqizohen brenda dhe jashtë vendit. Pra kjo ka qenë edhe vizita jonë, e di që shumë kanë pyetur pse jemi në Riad në këto momente, tash besoj e dini pse, ka qenë një vizitë jashtëzakonisht e rëndësishme, një vizitë që ka fuqizuar partneritetet tona në radhë të parë me Arabinë Saudite, por njëkohësisht tani edhe me Sirinë, shtetin e 120 që e ka njohur Republikën tonë, por edhe me shumë shtete tjera që jemi takuar, përfshi shtete jo njohëse, dhe rezultatet e të gjitha këtyre diskutimeve, frytet e të gjithë kësaj pune do t'i shihni edhe në të ardhmen. Shihemi nesër në Prishtinë, ku natyrisht vazhdojmë punën tonë për fuqizimin e shtetit tonë, për mbrojtjen e të drejtave të të gjithë qytetarëve tanë.